si po, gos televizioni, ditë ka tuaj, lungu shdo e mari. Falenderit të Jolja për atmosferën që sole. Nuk mundi. Ndërko, nga atmosfera në atmosferë, Shqipe, si e ti sot? Balen e tropoj, do kërtejnë vaj. Në qofë se dita kërsej pa tjetër. Po, bledi, unë jam shumë mirë, Ronaldo, falemderit. Sigurisht në emisionin pa filtra, duhet me qenë pa filtra, se kotë nuk e kemi zjedur të jemi këtu. Dhe sot duat jem shumë profesionale në lidhje me punën time, sigurisht. Dhe diçka tjetër, unë me bledin vërtet nuk jemi veshur, po të paktën na vesh emri jem Shqipe, këshu që të dy jemi të karakterizuar. E kemi patriotizmë pa tjetër. Ndryshe nga patriotu që vishen njerë në vit ku që zi për shkak të festës, unë jam më racional, e duat dhe unë në mënyra të tjera, paguaj taksat, nuk e ndot, nuk pres pem, i dua njerëzit, favorisht e njerëzit nuk dua. Ta që vishen njerë në dy, apo lejk, unë jatë pra, o ti vlerësoje si gjest, ti zvishes asë njerë në jetë ke 50 vjetë, e si e vesh një herë. O ti vlerësoj gjërat, shumë kunja. Mos të njësim të episod me debatë, sepse problemi është që mua më përqeu Eriola që kërcen, më përqen që si e këthe plakën. Jo, jo, nuk përqej, po ka një problem e show business, sepse sido mos me vajzët që sa ndizen dritat e studios, fillojnë u lërasin dhe nuk e di që ka njerë që i duan dhe respektojnë. Dhe kjo ndëryrje Eriolës parisi ishte, nuk ishte kuqezi, ishte ndëryrje e zez, ishte e te, përse Eriola e di që unë kam që kam ja them pas kamerë. Nese, mos ta kalojmë në debat, sepse ka pafundësisht të talentuar që aplikojnë dhe duan të bëhen pjesë e këtij programi dhe me qëra fjala aplikimet janë edhe të hapura dhe mund të na shkruani në të gjitha platformat sociale, si dhe ka të rinj të talentuar që duan të vinë në këtë studio dhe kërkojnë ndihmën tuaj. Ndërkohë, përpara se të njihemi me personazhin e parë për ditën e sotme, ftoj të gjithë shqiptarët ashtu siç buzëqesh Eriola me Franceskën, që dhe unë do të buzëqes së shpejti, sepse jam në ditët e mia të rregullimeve, rikuperimeve me Dental Med Austria, të cilën e gjeni lehtësisht në zemër të Tiranës si dhe në të gjitha platformat sociale. Nga ajo klinik njerëzit dalin të lumtur, pa dhimbje dhe të lumtur për shkak të çmimeve shumë normale dhe të përballueshëm nga shqiptarët, por dhe shumë të huaj që vinë dhe zgjedhin Dental Med Austria, sepse ku ka profesionist është e kërkuar nga të gjithë. Ndërkohë, ftojmë personazhin e parë për ditën e sotme. Mirë se vjen në pa filtra. Si je ti? Mirë, faleminderit, ju vështjeni. Shqipe. Komplimente jurisë e para punës. Faleminderit, emër, mbiemër, me çfarë merresh, për çfarë ardhur. Me dosje me gjitha. Unë jam Elvis Topalli, 21 vjeç nga Elbasani, dhe aktualisht studioj në Akademinë e Arteve në fushën e aktrimit. Atëherë, kam vendosur që të vi këtu me një mesazh ose të mbështes ata të cilët po përballen me një betejë pa ushtar, do ta shkruaja unë, siç është ajo betejë e ankthit. E ankthit. Ka shumë njerëz sot, të paktën në kohët e fundit kam dëgjuar që jo vetëm moshatarë të mit, po edhe të moshave ndryshme përballen çdo ditë me këtë problem dhe nuk e shohin dot dritën në fund tunelit. Jo sepse nuk besojnë dot ke vetja tyre, po sepse faktorët jashtëm ndoshta ndikojnë atë vetbesimin e tyre për ta kaluar këtë gjë. Ke kaluar diçka të tillë? Po, flas, po, si një eksperiencë të kaluar nën lëkurën time. Nga çfarë ka ardhur kjo gjë? Ka nisur para dy vitesh, dy vite gjysë mos gaboj diçka e tillë, kur unë mbarova gjimnazin. Dhe dilema më e madhe ishte ajo se çfarë do të bëja unë në të ardhmen time. Okay. Duke qenë se kisha pa fund shef të bëhesha një mjek. Fatkeqësisht nuk e kapa dot kuotën që unë të bëhesha një mjek dhe të studioja studimet në Universitetin e Mjekësisë. Gjithsesi e hodha hapi përsëri. Dhe kjo pjesë të solli ankth. Po, kjo pjesa momentin që ti nuk arrite dot të bëje diçka për jetën tënde. Okej. Okay. Sepse thash këtu mbaroi e ardhmja ime, sepse unë e shikoja të ardhmen time duke u bërë një mjek. Vazhdoi, kaloi, kanë qenë 5 muaj që unë e përjetoja këtë gjënë dhe nuk isha guximi t'ia thoja dikuj tjetër përveç se ta kaloja me veten time sepse dija që nuk do të kuptonin.
më fal, çfarë më thonë, zë, le ta qojmë kështu, çfarë simptoma shihjet e vetja, çfarë ndryshimesh shikoje ti që të bënin ty, domethënë, të kuptoje që nuk kishe ti më ai djali që ishe para 5 muajve më përpara për shembull, ose nuk... ai djali me ëndra shumë. E kuptoj, sepse nuk po arrija unë vet kuptoje se çfarë unë doja të bëja në atë okay. pikë, sepse erdhi ajo pika ku unë ndoshta se ka fundin. Duhet të pyes, a ke patur ndonjëherë ndonjë traumë në jetën tënde, në fërmijëri, në adoleshencë? Fatmirësisht jam rritur në një familje. Ka lidhje me. Po kjo s'do të thotë, jo, po nuk kanë lidhje traumat me. Jam rritur në një familje ku. Po, nuk thash që ka lidhje, ishte pyetje tjetër, shipe, nuk është se do të bëjmë pyetje lidhje me njëri tjetrin. Kjo ishte pyetja. Ja, ja, jam rritur shumë i lumtur, shumë i lumtur me familjen. Okej. Okay. Eriola. Po po e dëgjoj, tani cila është pa kaluar te mesazhi dhe ta ajo që do të japësh të njohim pak edhe ty vetë si person. A është pikërisht kjo gjëja për cilën do flasësh, gjëja më e vështirë që të ka ndodhur në jetë, është po, vetëm ja disfat? Kjo është sepse, domethën, krijon një version tëndin, por që nuk je ti në të vërtetë. Dhe do të thotë që ti përballesh me dy realitetet vetes tënde që ti nuk e ke parë ndonjëherë te vetja jote dhe këto janë arsyet që ty të bëjnë që të... Ti si e kalon ditën? Ah, atë un kam një rutinë paksa të ngjeshur. Sepse përveç shkollës ku më duhet të bëj 45 kilometra çdo ditë për të arritur shkollë, sepse unë jetoj në Elbasan. Po edhe e kam garkuar veten, le të themi kështu, thonjza, duke punuar, sepse kam arritur në atë fazën ku gjithçka dua ta bëj me shpatullat e mia, që do të thotë unë duhet vëm përpara përgjegjësisë, që një ditë kur unë të dal në jetë i vetëm pa ndihmën e familjes time, unë ta kem më të lehtë për ta përballuar atë gjë. Kjo ankti, s'ka gjë. Kjo ankti të ka çuar drejt depresionit? Paksa. Paksa, po jo aq i fortë sa ishte ajo ndjenjë e ankthit që unë kisha. Po në jetë je paragjykuar, se e din pse ta them këtë, se po të shoh qasjen edhe keni leksik, një impostim te kamera, duket sikur ti nuk e ke për herë të parë këtë gjë televizive, dhe nëse është apo s'është kjo pak rëndësi ka ti, a je paragjykuar për këtë fat se jo, fakt se njerëzit e ekranit pak a shumë paragjykohen? Jo, fare, bilës unë jam mbështetur për edhe arsyeja që jam këtu është sepse më sugjeruan që unë të vija këtu. A mund ta di si e kalove këtë lloj? Me thënë drejtën, unë e kam kaluar, unë jam njëri që besoj shumë Zot. Dhe besimin në Zot më bënte që unë thjesht shprehesha me Zotin tim në fund ditës dhe unë ta kaloja këtë gjë duke bërë, duke analizuar gjërat se çfarë kjo gjëja është që po ndodhte unë. Dhe mendimin e Zotit, domethënë sot e kalova, jam plotësisht, edhe nëse ndodh me episodet shkurtra, jam unë ai sot që them që jo, unë jam i fortë. E ke veten kontroll sot, pra. Më fal Bledi, përpara se të kalojmë tek Bledi dhe pyetjet apo komentet që Bledi ka përveç mesazhit, pse ke ardhur sot në Bafiltra? Pra, për çfarë? Atëherë ku kërkon të këshillosh nga opinionistët tan? Ku më mirë se këtu, unë mund të promovoj veten time, duke